pjesët më të mira të kompozitorëve turq Ahmet Adnan Saygun dhe Ulvi Kemal Erkin u interpretuan në teatrin Aleksandr Mojsiu të Durrësit nga artistët e teatrit të operas dhe baletit të Stambollit. Ishte koncerti perlat e muzikës turke që solli për publikun dursak melodi popullore nga të gjitha rajonet e Anadolit dhe duke shpalosur karakterin universal të muzikës turke. Violinisti Murat Anil Erginol, një nga interpretuesit, tha si gjithë programi përfshin muzikë turke dhe se ndihet shumë i lumtur që ndodhet në Shqipëri. It's a great pleasure for us to share these musics here. Por ne është një kënaqësi e veçantë të interpretojmë këtë muzikë në Shqipëri. Tenori i mirënjohur Zafer Erdas do të performojë disa këngë, ndërsa unë dhe kolegët e mi do të luajmë disa pjesë nga kuartetet e kompozitorëve. Shpresoj të rikthehem sërish në Shqipëri. Kemi shumë ngjashmëri me popujt e Ballkanit dhe ndihemi si në shtëpinë tonë këtu. Ndaj është një kënaqësi e madhe të ndaj muzikën tonë me ju. Koncerti Perlat e muzikës turke u mbajt në kuadër të javës kulturore turke, pjesë e javëve kulturore ndërkombëtare. Jam shumë i lumtur që në ditën e dytë të javës së kulturës turke, jam mes qytetarëve të Durrësit. Artistë nga teatri i operës dhe baletit të Stambollit kanë marrë pjesë në këtë aktivitet të veçantë. Një nga arsyet kryesore që zgjodhëm Durrësin është historia e tij e lashtë dhe rrënjët e thella kulturore. Siç keni parë në broshurat pranë jush, koncerti titullohet Perlat e muzikës turke, ku kemi kënaqësinë t'ju prezantojmë veprat e dy prej kompozitorëve më të njohur turq. Hyrja ishte e lirë duke u dhënë mundësi ardhshësve të përjetonin magjinë dhe emocionet e veçanta që sjell muzika turke.